والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع سنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين وبعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, Allahun subhanahu wa ta'ala falenderojmë, salavatet dhe selamet pejgamberit ton Muhammedit alayhis salam ja dërgojmë dhe lutim Allahun të na mëson të dobishmen hajrin, të na sjell dobi nga ajo dhe të na shton diturin ilmin. Dhe para se me fillu me vazhdimin, me shpjegimin e librit Aqidet at-Tahawiyya, do t'i them do fjalë të cilat janë tepër me rëndësi. Nuk them që nuk I dini, po është mirë për t'i kujtu, për t'i përsëritur se janë të nevojshme shumë. Ju e dini s'ka dyshim që nuk ka namaz prej namazeve vetëm se thona ihdina sirata al-mustaqim. Ihdina na udhëzo, dhe më thonë bëjmë duan shumës. As-sirat rrugën e Allahut, mustaqim e cila është e drejtë. Kjo është lutje dhe në gjuhën arabe I thonë kërkes, kërkojmë prej Allahut subhanahu wa ta'ala. A thu nuk jena në siratul mustaqim, ajeti që e lexojmë ihdina siratal mustaqim, a do thot që ne jena akoma në dilemë me rrugën që ka ndjekim, edhe kërkojmë që Allahu xheleshanu ta shpalon se kush është rruga e vërtet, të na I kujton atë neve të na mësone që ne ta ndjekim. Nëse e lexon ajetin kështu dhe mendon se ne vëllezër akoma nuk jena në siratul mustaqim, për arsye se ne në çdo namaz, në çdo rekat, pavarësisht si e falim ato, të qëndruam kom apo ulët, thona ihdina siratal mustaqim. Çka do thot kjo ihdina siratal mustaqim? Na udhëzo, na drejton në rrugën e drejtë. Kuptimi I kësaj është krejt ndryshe. Ja Rab, na forco, na ngulos, na ndihmo, që edhe më tepër edhe më tej të vazhdojmë duke ndjekur rrugën tonë, duke ndjekur siratul mustaqim. Rruga çka je sot në rrugën e Allahut xheleshanu, duke zbatu, duke adhuru Allahun xheleshanu, kjo është vetëm një argument. Kjo është një argument se ti je në rrugë të mirë, por nuk është argument se kështu do të përfundojsh. Prandaj kërkojmë prej Allahut xheleshanu ihdina siratal mustaqim, or Allah na udhëzo, na forco, na ndihmon këtë rrugën e drejtë, që kështu të na vjen edhe vdekja. Është një hadith I sakt nga Shahr ibn Hubejsh, ki e kishte të afërm Salama. Edhe I tha, ja ummel mu'minin, ajnona e besimtarve, ma aktharu dua I Rasulillahi sallallahu aleyhi wasallam, idha kane indek. Salama ka qenë bashkëshortja e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Dhe I tha ki Shahr ibn Hubejsh, ajnona besimtarve, a bon me më tregu duaja ma e madhe, ma e shpesh që I dërguari Allahut kur ishte të këti, më thonë kur vjente të këti, ma te për gra ka pas Muhamedi a.s. se njo, e kur vjente të këti, cilën dua më së te për mi e bon, të kjo thonë të kane aktharu duaihi sallallahu aleyhi wasallam, ja muqallib el qulubi thabbit qalbi ala dini. Dhe I thash oj dërguari Allahut, ma akthara ma tad'u bi hadha dua, oj dërguari Allahut, pse ka shumë ti këtë dua e përsërit, unë të ndëgjoj ti kur I në sejdë, kur bën dua, vetëm se thua ja muqallib el qulub, o rrotullues I zemrave, thabbit qalbi, forcoe, ngulose, letjese zemra stabil, ala dinik, në fen tënde. Pejgamberi alayhis salam I tha, ja Salama, shiqoni vëllezër, ja Salama, oj Salama ka pas emrin, lejse ademijun, nuk ka njeri, illa wa qalbuhu bejne usbuajni min asabi irrahman, fa men shae qam, wa men shae azag. Ojno Salama, nuk ka njeri biri Ademit, vetëm se zemra e tij është mes dy gishtave të Allahut, bejne usbuajni min asabi illah, ka hadith e asabi rahman, yuqallibu kejfe jesha,
i rëtullon ato zemrat si don. Ki hadith o vlezër a beson të në kohën në me thonë ditëve të fundit, me këtë hadith jom marë, jom preokupu dhe duke me ndu që edhe zemra jeme, edhe jo që është mes di gishtave të Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahu e përshkruan veten e tij me gishta, di gishta. Edhe ma tepër në hadithe tjera, e mban qiellin në një gisht, tokën e gjëra tjera. Këtu thot mes di gishtave i rrotullon Allahu subhanahu wa ta'ala zemrat e njerëzve. Cilën don femen e sha e kam. Zemrën e kujt don Allahu e vendosën, e ngulosën, e forcon në fe. Femen sha e ezak. Dhe dikuj tjetër e bën që zemra ati të lakohet. Ubej ibn Ka'bi, Muadh ibn Jabal ishte prezent kur e ndëgjoi këtë hadithin, tha Rabbena la tuzigh qulubana, kush e din ajetin më të tjerë? Ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbena la tuzigh qulubana. Ora Allah, mos bëj që zemrat tona të lakon. Ba'da idh hadaytana, pasi që na ke udhëzu. Rabbena la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma. Dhe prej anës tonë na jep mëshirë, innaka antal wahhab, se ti je dhuruesi më i mirë. A me thonë, ne sot mund të ndëgjojmë edhe shikojmë filani apo filanja ishte në rrugën e Allahut subhanahu wa taala, bonte davet e gjoja tjera, rëshqiti, bondi e kështu me radhë. Pastaj ndëgjon krejtësisht devijim, largim nga rruga e Allahut xhelleshanu. E kam pyet Ibn Bazin, Abdulaziz Ibn Bazin rahimahullah, të njëjtën gjop, vallahi. I kanë thonë, ja shejх, kemi njerëz që i njohim, kanë qenë rrugën e drejtë, kanë bë davet, kanë thirrë në rrugën e Allahut xhelleshanu, kanë sakrifiku, por kur ndëgjojmë për to dhe vërtetohemi, i shohim se ato kanë laku dhe kanë deviju. Sheikh Ibn Bazi ka thonë, la hawla wala quwata illa billah, por ka thonë, vallahi, Allahu e din më së miri për kjo çështje që ndron në dishkaqe. Pse mund të ndodhe një gjë e tillë, ka thonë ka dishkaqe. E para, nuk e ka falenderu Allahun xhelleshanu në udhëzim kur ka qenë. Kur ka qenë i udhëzuar, se ka falenderu Allahun subhanahu wa taala. Prandaj Allahu thot Kur'an, la in shakartum la azidannakum. Nëse jeni falenderues, unë do t'u ashtoj. Allahu nuk ka thonë vetëm të çështja e pasurisë, të çështja e bereqetit, edhe të çështja se mirësia më e madhe kush është rruga e drejtë, jenë Kur'an dhe jenë sunnet. Por mos mendo se kjo gjithmonë ki garant se kjo nuk largohet prej te. Largohet. Pse nuk je falenderues ndaj Allahut subhanahu wa taala? Pejgamberi alayhis salam kur e hapte atë Hendekun, më thon kur erdhën këto mushtrikët vitin e 5, ishte duke hap Hendekun, e këndonte një ilahie. Thonte laula Allahu mahtadina wala tasaddaqna wala sallayna, mos kishte Allahu të na udhëzonë, ne nuk do udhëzoheshim, as do të falshim namaz, as do të jepshim zeqat, as do të agjirojshim me kështu me radhë. E përsërit te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, cilën e përsërit te këtë dua. Shitoni vëllezër, e dita duhet të ketë dita me pas më tepër kujdes. Ndoshta te e para faleminderojmë Allahun subhanahu wa taala për udhëzimin ton. Ekstra duhet me qenë, ekstra në sejdë, me ranë sejdë, pse më ke udhëzuar Allah, këtë sejdë bëj, shem falenderimi se më ke udhëzu. Sa njerëz adhurojnë lopën, ai tjetri adhuron shejtanin, ai tjetri zjarin, ai tjetri nuk adhuron asgjë, gjithë janë një lloj. Sicili që adhuron dikon pas Allahut kote ka, vetëm dënimin ndryshon. Edhe çka, mos me utall me atë që ka deviju. Me u knaq, a e sheh filani? A e sheh filanja u knaqa? E thot çka? Kur pastaj shkaku ditë ka thonë Ibn Bazi është tallja, nënçmimi, marrja na përgoj, knaqja me cilën? Me atë që ka rëshqit. Prandaj Omeri radiallahu ta'ala anhu, është një tregim i gjatë, e kishte një person shumë e donte, dhe ai vinte e vizitonte. Edhe një ditë Omeri e pa që një kohë gjatë nuk e sheh atë person. I piti sahabet, tha ku është ai? Ato shokët e vet sahabet thanë, le Omer, mos vetë për atë, ja Amir el-Mu'minin. Pse? Ai tha ka rëshqit, ai e ka honga e kështu. Tha si ashtu? Edhe mur Omeri radiallahu ta'ala një letër edhe i shkrujti. Filloj bismillahirrahmanirrahim, të drejtohen për hir të Allahut subhanahu wa ta'ala, si vëlla musliman, ne e dim gjithë që jemi gabimtar, herë harojmë, herë rëshqitim, por duhet t'i kthejna Allahut subhanahu wa ta'ala kështu më radhe. E shkrujti një letër shumë emocionale,
ja dha dikujt, tha dërgoja atij personit le ta lexone. Kur e mura e lexoj, filloi të kane, boni tobe tek Allahu xheleshanu dhe u kthi përsëri te Omeri dhe vdiq me udhëzim. A e dini se prej duave pejgamberi alayhis salam që i bonte duave të mëngjesit vëllezër? Unë da filloj pak vazhdonja. Ja hayyu ya qayyum bi rahmetike astaghith aslih li sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfat ayn. Ja hayyu ya qayyum, o haj i gjallë që jeton dhe nuk vdes kur. Ja qayyum, që je dhe më thonë gjithmon ekziston, gjithmon je në mbikëqyrjen e krijesës tënde, e mban atë në kontroll, i mban dhe më thonë çdo gjë e vazhdon. Ja hayyu ya qayyum, bi rahmetike astaghith, nëpërmjet mëshirës tënde kërkoj ndihmën tënde. Shiqotash. Aslih li sha'ni kulle, të gjitha çështjet e mia ti rregullomi. Pa marrë parasysh. Problem me gruan ti ta loj dorë, rregulloma. Me fëmin, me evladin ti rregulloma. Me vllaun, me nonën, me baban, aslih, me punën ku je. Ki problem pa marrë parasysh. Aslih li sha'ni kulle, të gjitha çështjet e mia ti përmisomi. Ti rregullomi. Tregohet Fudejli ibn Iyad, vëllezër, e ka pas një djalë, Ali e ka pas emrin ai. Ai Aliun nuk e ka ngu babën, s'ka qenë në rrugt të Allahut të xhelleshanu. As gjë, domethënë vetëm haram e ka bë. E Fudejli këshilla djalin, a besoni drejtohet Allahut vëllezër me një dua shumë që thjesht. Ç't thot kështu. Or Allah, unë u lodha dhe u përpoqa duke këshillu djalin tem Aliun. Por nuk ja arrita qëllimit, udhëzohet te or Allah. Çka kaq? Nuk bëhen disa minuta vetëm sa ai djali ti atje ku ka qenë pendohet tek Allahu subhanahu wa taala, edhe vdes në namaz, i thon qatilul Quran. At e ka vrar Kurani. Pse? Kur kanë dëgjuar ajete që i bën fjalë për ditën e gjykimit, për xhenemin, aty ka rat fikt. Edhe baba ati Fudejli ka qenë i kujdesshëm. A e ka djalin bas a nuk e ka? Si ta kiet djalin bas, nëse ka qenë të lexuar ashtu ajete, apo e ka hetu që i erdh djali, e ka ndërprer. Me njerë ka shku në ruqu. Një ditë prej ditëve se heton, fillon surën An-Nisa, thot Allah wa idh wuqifu, kur do dalin para Allahut, veç kur ndëgjon djali këtij rat fikt edhe suçu. Se qëra heri ka rat fikt, kur ka qenë me xhlise të tjerë, po u ka zgju. Kësaj radhe bie dhe vdes çatin sejdë, hiç baba ti Fudejli nuk e ka hetu. E udhzon Allah. Aslih li sha'ni kulle, shiqatash, wala tekilni, dhe mos më lë mua në vetveten time. Mos më le ti mbështeten vetes time. Sa një ditë, një orë, tarfat ayn, sa çasti i hapjes dhe mbylljes sinit. Nuk ka sekond. Aslih li sha'ni kulle, wala tekilni ila nafsi tarfat ayn. Allahu çka i tha pejgamberit alayhis salam? Walaula an thabbatnak. Sikur ne mos të bëjshim ti të jesh i vendosshëm, të mbanim domethën ashtu edhe në kontroll, por të jemi gjithmonë kujdesshëm. I thot pejgamberit alayhis salam, laula an thabbatnak, sikur ne ti mos vedisonim, laqad kitta tarkanu ilehim shay'an qalila. Ti sikur se dëshiroje, domethën pak çau bësh qefin mushrikëve. Si çau bone, jo me adhurim, me shirk, jo. Por e kanë thirrë ato pejgamberin alayhis salam, hajde te ne, e diçka dhe pejgamberi sa për hir davetit, që dikush thot, hec baqe për shemb, edhe pse bëhet haram, po se ku ta dish davet do të bëjmë. E Muhamedi alayhis salam jo që ka marrë të shkone, por ju ka kujtu kjo çështje, pak e ka analizu. Çka bën nëse shkoj unë nuk bëj haram, vetëm o qëllimi me ju bë davet. Allahu thot laqad kitta, ti diçish me zemrën tënde sikur anoje pak, hajde, çau bëj qefin, jo qefin në aspekt shirkut, por hajde do të shkoj, do plotësoj një dëshirë tative, do të shkoj atje, edhe pastaj do të ju bëj davet. Shay'an qalila, sikur ne më të mbanim, domethënë në vëzhgimin ton, në mbikëqyrjen ton, edhe mos ta mundsonim fare, jo që Muhamedi alayhis salam, po ju kujtu me shku. Pastaj thot la adhaqnaka dhi'fa al-hayati wa dhi'fa al-mamat, do ta bojim që ti ta shikojsh dënimin e vdekjes di herë, edhe dënimin e ahiretit di herë, nëse e mirë që hapat edhe të shkojsh atje. Do thonë që vëllezër është udhëzimi në dorën e Allahut subhanahu wa taala, por edhe devijimi është në dorën e Allahut të xhelleshanu. Prandaj valla është me nara keq për pa marr parasysh vlla motër që nëse dim, valla nuk i dim ne çka kanë pas njerëzit në zemrat e tyre.
A e kam pas atë program, a nuk e kam pas, Allahu alem, a kanë deviju, i ka deviju dikush, janë bështet dëni tashtu qujtur djetar, e kanë besu ato, kanë marrë dituni prej ati, kanë marrë ato mendime edhe gadal, ne nuk e dim sinceritetin e askujt, as vetës tonë. Wallahi, sa herë ne adhurojmë Allahun Gjeleshanu, e bëjmë një vepër për të madhe dhe i kthejna Allahut, ja Rab, a ishte kjo për ikhlas, veç për ti, apo ka pas sifatsi? E si mundet ne të flasim për tjerët, ka qenë i sinqert e gjëja tjere, pa marrë parasysh, kjo është me të vërtet një dhimbje e madhe, është një trishtim, është një frikë, dhe këto të dija duhet gjithmonë, si ka thonë Ibn Bazi, Allahu e mëshiroft, me falemendru Allahun ekstra për udhëzimin që na ka thonë, tonin, familjes tonë edhe, të cilët ndëgjojmë se kanë deviju, kanë rëshqit, mos me u knaqë me to, po me të udhimt, edhe nëse kine mundësi me këshilu, është hala akoma ma e mira. Pra ndaj vlezër këtë dua më se haroni, ja muqallibel qulubi, thabbit qalbi ala dinik, po dhe ajetin me bo dua, Rabbena la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Kjo ishte vëllezër si parathonje, tash fillojmë me shpjegimin e librit Al-Aqidatu Tahawiyya Ar-Ru'ya. Ru'ya do të thotë shikimi. A e dini vëllezër kush është kënaqësia, ëmbëlsira, lezeti më i madh i botës tjetër, kush është? Shikimi në Allahun subhanahu wa ta'ala. Thot autori i librit, "War-ru'yatu haqqun li ahli al-jannati bighayri ihatatin wala kayfiyya, kama nataqa bihi kitabu rabbina, wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira." Dhe shikimi në Allahun Gjelleshanu është hak, është e vërtet. Dhe ne ahli sunneti jo e besojmë këto se kena dëshirë, jo e besojmë këto se vallahe, jo dhe më thonë, jo vetëm nga dëshira, emocionet, jo e besojmë se, po pa tjetër me qenë Allahu Gjeleshanu, e besojmë se kena argumente. Por shikimi jonë në Allahun subhanahu wa ta'ala është bi gajri ihata, jo me perceptim, jo me përgjithsi për shembull Allahun subhanahu wa ta'ala. Ne do të shikojmë Allahun Gjeleshanu, amo, jo dhe me thonë, shka i thonë, aj perceptimi apo me atë përfshirjen në të rësisht Allahun subhanahu wa ta'ala. Përse se Allahu Gjelleshanuhu është përtej gjdo krijese. Pra ndaj krijesa nuk mund të përfshire Allahun subhanahu wa ta'ala në shikim. Pra ndaj Allah është përtej gjdo krijese dhe Allahu subhanahu wa ta'ala është, do me thonë, përtej gjdo trupi që e ka kriju ai subhanahu wa ta'ala. Ne ahli sunneti dhe xhamati jo jena të mendimit, po besojmë fort edhe besojmë fuqishëm në përmjet argumenteve që në ka ardhur që Allahun Gjelleshanu do ta shikojmë ditën e gjykimit dhe inshallah jena prej atyre. Prandaj Muhamedi alayhis salam prej duave vlezër çka e bonte një hadithi i gjerë thonte wa as'alu ladhata an-nadhari ila wajhik. Dhe ora Allah kërkoj, të lutem knatësin, ëmbëlsin e shikimit në fytyrën tënde. E Allahu Gjelleshanu thot argumenti i parë është që do ta shikojmë ne Allahun Gjelleshanu fjala e Allahut. Wujuhun yawma idhin nadira. Një ditë fytyrat do të ndriçojnë. Pse? Ila rabbiha nadira, duke shiku cilën Zotin e tyre. Kjo ajet është sa i përket tekstit është 100%, është Kur'an fjala e Allahut Gjelleshanu. Kuptimin, a ka di kuptime? Kur thot ila e shikon ato, do me thonë duke e shiku, nuk mundet gjuhën arabe kjo ila të përkthehet dhe të mirë të marrë formë dhe të marrë kuptim tjetër. Asësi, një kuptim e ka. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Pastaj argumenti tjetër, thot Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an, lahum ma yasha'un fiha wa ladayna mazid. Në xhenet thot Allahu Gjeleshanu do të kenë besimtarët çka dëshirojnë, po ne do t'ju japim diçka tepër. Pse Allahu e ka përmend këtu tepër? Wa ladayna mazid. Lahum ma yasha'un fiha, ka thonë Allahu në xhenet kanë çka dëshirojnë ato. Wa ladayna mazid. Anas ibn Malik tha huwa an-nadharu ila wajhi Allah azza wa jall. Ajo tepër, xheneti dhe plus tepër, diçka tepër,
Thot Anas ibn Malik, ajo thot është shikimi në Allahun subhanahu wa ta'ala. Sikur Allahu xheleshanu vlezër na ka premtuar xhenetin, him xhenet, edhe nuk na shfaqet neve. A mundet dikush thotë ja Rab, pse nuk na u shfaqe? Sikur mos kishim argumente, se Allahu thotë ju keni punuar për xhenet, që kjo është. E Allahu thotë waladejna mazid, ne do t'ju japim diçka tepër. Pse? Ne e besojmë Allahun subhanahu wa taala. Vallahi dhe sikur mos kishte argumente që ne nuk e shohim Allahun në xhenet, ne prap do besojshim. E Allahu thotë që do t'ju jap tepër, se ju mbesoni mu. Ju mbesoni mu në dinjo pa më pa, e unë do t'ja jap xhenetin. E për atë pse mbesoni mu pa më pa, kjo është tepër që do t'ja jap juve në xhenet, çka është ai shikimi në Allahun subhanahu wa taala. Përsëri këtë zjade e ka cek Allahu në Kur'an thot lilladhina ahsanu alhusna, për ata që kanë bërë mirë do të ketë mirë. Kush është mirë xheneti? Ka thonë wa ziyade. A shikoni ajeti tjetër ishte në surën Qaf, lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid. Ata në xhenet do të kenë çka të dëshirojnë. Kur thot Allahu çka të dëshiron, vëzrat ka shku mendja dhe njerëz mendoj çka të dëshiron. Çka dëshiron ka në xhenet. Jo çka shef plus çka dëshiron. Edhe pse në xhenet ka çka s'ka pasini, s'ka ndëgju veshi, Allahu ka dhënë diçka tjetër për xhenetit. Çka dëshiron? Çka të vinte në mend? Allahu xheleshanu te. Dhe o mezit, do shikimi në Allahun subhanahu wa taala. Ajeti tjetër sura Yunus thot Allahu lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada. Ata që kanë bërë punë të mira, për ato ka xhenet. Husna, me mirësi Allahu do t'i shpërblend. Wa ziyada, edhe diçka tepër plus. Kanë thonë sahabet, ajo e zjade o shikimi në Allahun subhanahu wa ta'ala. Do të lexoj vëllezër një hadith që ne kanë nxjerr Imam Muslimi në sahihun e tij nga Suhejbi thot qara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, thot Suhejb ar-Rumi. Në realitet Suhejbi nuk ka qenë romak vëllezër. Suhejbi është prej Mekke, nonën e ka arab, babën e ka arab, po e morën romakët një herë mas një luftë kur ishte këtu e vizitu babën e tij bashkë me nonën në Irak. E baba ti ishte ai krijetari i një vilajeti në Irak. Atëherë e ka pas të më thonë ajo persianët e kanë pas edhe Irakun. E ki ka qenë baba i Suhejbit, ka qenë ati krijetar. E vinë romakët të pjesa e persianëve luftojnë edhe i marrin. Çka kanë gjetë aty te pallati? Një prej atij be Suhejbi. Edhe rritet te romakët derisa edhe gjuhën arabe e haron. Edhe ashtu i ka pas flokët pak si blond, edhe shumë vetë mendojnë se Suhejbi ka qenë romak. Jo, Suhejbi ka qenë arab, të më thonë, prej Mekke, edhe e ka pas babën edhe nonën prej fiseve të njohshme. E thot Suhejbi, Muhamedi alayhis salam e lexoi lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada. Ka lexuar këtë ajet. Për ata që kanë bërë punë të mira, do të ketë mirësi, kush xheneti dhe tepër. E tha Muhamedi alayhis salam, shikoni vëllezër. Idha dakhala ahlul jannati aljanna wa ahlun nari an-nar. Kur do të hinë banorët e xhenetit në xhenet, dhe kur do të hinë banorët e xhenemit në xhenem, nada munadin, një thirrës do të thotë: Ya ahlal jannati, ya ahlal jannati, inna lakum 'inda Allahi maw'idan yuridu an yunjizakumuhu. Ju keni një takim me Allahun, ju keni një premtim me Allahun, e Allahu xhelleshanuhu don atë premtimin që tash ta përmbushe. Xhenetlit çka do të thonë? Fe yaquluna ma huwa alam yuthaqqil mawazinana. Çka ka mo? A ka mbet diçka? Allahu peshorën e veprave të mira na i rëndoj me vepra të mira. Alam yuthaqqil mawazinana wa yubayyid wujuhana, dhe na i zbardhi fitirat tona. Çka thot Allahu? Jo me tabyad wujuh wa taswad wujuh. Fa amma alladhina swaddat wujuhum fa fi an-nar. Allahu thot në Kur'an thot një ditë do të zbardhen disa ftira dhe një ditë do të nxjihen disa ftira. Ato ftirat që do të nxjihen do të jenë banorët e xhenemit. Kur'an thot. E prandaj thon xhenetit, pa nuk la i zbardhi fitirat neve, atyre va nxjini, neve na i zbardhi. E para nuk na i rëndoj peshorën me vepra të mira. Alam yubayyit wujuhana wa yudkhiluna al-jannata wa yujirna min an-nar. Peshorën na i rëndoj, fitirat na i zbardhi, në xhenet na futi, prej xhenemit na mbroj. Çka ka? Thot fe yukshifu l-hijab, e Allahu atëre hapën hijabin, atë perden. Fe yanzuruna ilay, dhe shikojnë tek Allahu subhanahu wa taala. Fama a'tahum shay'an habba ilayhi min an-nazari ilayhi wa hiya ziyada. Pejgamberi alayhis salam thot, dhe nuk ka gjë më e mirë, më e ëmbël, më e dashur, më e lezetshme për xhenetlit se sa kush, se sa shikimi i tyre në Allahu subhanahu wa taala. Kjo thot është zjade Muhamedi alayhis salam. Çka tha Allahu? Mirësi dhe zjade. Ai zjade thot tepër.
Kjo është ajo çështja e tepërt, vetë xhenetit, shikimin e Allahut subhanahu wa taala. Thot tash pejgamberi Allahu xheleshanu, do të thonë vlezë sa argumente. Argumenti i parë kush ishte? Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Një ditë do të fitira do të ndriçojnë dhe Zotin e tyre e shikojnë. Pastaj argumenti tjetër, çka ishte argumenti tjetër? Lahum ma yashauna fiha wa ladaina mazid. Në xhenet kanë çka dëshirojnë dhe kanë diçka tepër. Ajo tepër kush i është? Anas ibn Maliku thosh shikimin e Allahut. E kemi ajetin lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada. Për ata që kanë bërë vepra të mira ka mirësi edhe zjadë tepër. Këtë tepër Muhamedi alayhis salam si e shpjegoi me këtë hadithin? Kur do të jenë banorët e xhenetit, xhenet, banorët e xhenemit, xhenem, do thirrë o një thirrës, o ju banorët e xhenetit, heci se keni një takim, një premtim me Zotin tuaj, ai don ta përmbushë premtimin. Po pse na rëndoi peshoret, na zbardhi fitirat, na futin xhenet, na mbrojti prej zarrit të xhenemit, thot shikimin e Allahut. Shetash kella innahum a rabbihim yawma idhin lamahjubun. Allah thot asesi. Ato ditën e gjykimit do të jenë të ndaluar, do të kenë perde dhe mos e shohin Zotin e tyre. Kush të thot për cilët? Për banorët e zjarrit të xhenemit. Imam Shafiu thot, pasi që Allahu xhelleshanuhu i dënoi jo besimtarët, xhenemlit me mos shikimin e tyre në Allahun xhelleshanuhu për shkak shirkut dhe kufrit, e i shpërblen besimtarët ndaj atyre që Allahu është i kënaqur me shikimin e tyre në Allahun subhanahu wa taala. Kjo është mutaffifin. Kella innahum a rabbihim yawma idhin lamahjubun. Assesi, ato do të jenë të ndaluar, nuk mund ta shikojnë Zotin e tyre. E thot Imam Shafiu, atëre besimtarët do ta shikojnë Allahun subhanahu wa taala. Argumenti tjetër. Pastaj thot përsëri me një hadith, hadithin e kanë nxjerr është në sahih, edhe në sunenet Abu Huraira thot anna nasan qalu ya Rasulullah hal nara rabbana yawm al-qiyamah. Abu Huraira thot do njerëz erdhën te Muhamedi alayhis salam, edhe i than o i dërguari i Allahut, a do ta shohim Zotin ton Allahun ditën e gjykimit? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hal tudarruna fi ru'yati al-qamari laylat al-badr? A ju pengon dikush kur është hona e plot? A ju pengon dikush që ju s'e shikoni honën? A ju pengon dikush nga shikimi i honës kur është e plot? Ose nga shikimi i diellit kur fare nuk ka rre, nuk ka mjegulla? Qalu la. Ato thanë jo, asesi kur hona e plot, a mund thotë dikush valla hona e plot ishte, ama nuk mund ta shifsh se një dru kisha para, apo një kamion dul aty, apo një autobus, apo ishte një ndërtesë e lartë të syne. Jo valla, bëj çka duhesh, hona kur është e plot, por edhe kur nuk është e plot, e sheh. E Muhamedi alayhis salam ju pru një shembull, kur hona e plot, ai mundet dikush me ju penguçi, mos më shiku, u pengon dikush shikimin, apo dielli, edhe s'u ne shikojsh diellin, por më thonë e shikon që diellin nuk ka është dielli i plot, asgjë se pengon diellin. Ato thonë jo, asesi, e tha Muhamedi alayhis salatu wassalam, tha atëherë tha pejgamberi alayhi wa kadhalika tarawna, kështu do ta shikoni ju Zotin tuaj që nuk do t'ju pengon asgjë tjetër vetëm se do ta shikoni Allahun. Vlezër, argumentet janë mutawatir. Çka thot mutawatir? Argumentet për shikimin e Allahu xheleshanu që xhenetit do ta shikojnë është mutawatir. Nuk mund të jetë mutawatir, domethënë janë hadithe të shumta. Hadithin e kanë transmetuar, shumë hadithe e kanë transmetuar. Një grup sahabe prej një grupe derisa domethënë sa thot ru'ya nahwa 30 sahabiyan. Këto hadithe që flasin, bëjnë fjalë për shikimin e Allahut në xhenet, më tepër se 30 sahabe e transmetojnë këtë hadithe. Domethënë, kështu hadithe që kanë bënë me shikimin e Allahut xheleshanuhu në xhenet nga ana e besimtarëve. Ktu dikush ka pru do argumente, shikoni vëllezër, Mu'tazilit, Khawarijit, Shiat, Jahmit, të janë të mendimit që Allahu xheleshanuhu nuk mund ta shohin xhenetlit ditën e gjykimit. Sa i përket domethënë Jahmit e Shiat, ato ja kanë qellu, e kanë qëllim për vetën e vete. Rafidit, ato flasin për veten e tyre. Tamam ato e kanë. Ama besimtarët, ehli suneti, me këto argumente e shikojnë Allahun subhanahu wa taala. Vlezër, me të vërtet duhet me bë këtë dua që vazhdimisht e bonte Muhamedi alayhis salam, wa as'aluka ladhata an-nadhari ila wajhik. Dhe duat knatësinë, ëmbëlsinë e shikimit në fytyrën tonë. Edhe ship mund ta bësh, ta lusish Allahun kur jenë se ora Allah mundsoma ta shikoj fytyrën tonë. Dhe nuk ka besimtar që vazhdimisht e bën këtë dua me sinqeritet, vetëm se Allahu xheleshanu ja mundson. Ja mundson. Dua e shkurt, lutë Allahun xheleshanu në sejdë.
kur ta mundson Allahu me e pati Allahun xhaleshanu në xhenet. A din çka do thotë kjo? Ti nuk hin në xhenem. Allahu ta mundson ti ta shohësh ata subhanahu wa taala. A di që ti nuk kap zjarmi i xhenemit. Allahu xhaleshanu të mundson, të shputon dhe të fut në xhenet pse ti e ke qëllimin takimin me Allahun xhaleshanu. Por këto vëllezër kanë prunë një argument. Musa çka e tha? Qale rabbi arini anzur ilejk. Musa alayhis salam kur shkoi te kodra Sina me bisedu me Allahun, shiqo, kërkoj prej Allahu, tha qale rabbi arini anzur ilejk. Ora Allah më lejo, ma mundso se du me të pa. Si ishte përgjigjja Allahut me njerë? Len terani, nuk do të më shohësh. E këto e marrin këtë për argument. Tha walakin انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. E Musa i tha Allahu xhaleshanu, më lejo të të shikoj. Du me të shiku. Allahu tha nuk do të më shohësh. Por shikoj kodrën, nëse kodra qëndron nuk lëviz, atëherë do të më shohësh. E Allahu ju shfaq pak kodrës. Kodra u drith, u shka për derdh, edhe Musës a.s. i ratë fikt. To e marrin këtë argument që Musa kërkoj prej Allahu xhaleshanu, e Allahu i tha nuk më sheh. Çka do t'i thot Allahu xhaleshanu? Musa vëllezër ishte i kohës së tij, edhe është prej ulul azm, është prej më të ditërve. Nuk themi se Muhamedi alayhis salam, ama është prej atyre që ka dituri. Nuk mundet Musa me kërku prej Allahu xhaleshanu ta shikone Allahun, edhe Allahu xhaleshanu ta ndalone në mënyrë absolute prej shikimit boqjale edhe ditën domethënë në xhenet. Por Musa e ka ditë që ne shohim Allahun xhaleshanu besimtarët. E ka dash ta shohë, e Allahu i thot len. Kjo len i thon e përfshin vetëm afatin kohor të dinjos. Dietarët e gramatikës nahu thon elen lit ta'bidi dunjawi. Kjo ka të bëne vetëm për afatin e dinjos, për ahiret nuk vlen. E Allahun do të thonë dinjon nuk mund të më shohësh. Edhe Muhamedi alayhis salam donte ta shohë Allahun xhaleshanu natën e Mi'rajit. Kur e piti Aisha, e pa, tha enna erahu nur, ku ta shoh? Dritë, tha dritë e madhe, s'u shihshe. Më thonë Allahu xhaleshanu t'ja bonte edhe një krijesë që ndinjo ta shohë Allahun xhaleshanu, kujt do t'ja mundsonte? Muhamedit alayhis salam, as edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e pa Allahun subhanahu wa taala. Por Musa alayhis salam kërkoi prej Allahut. Më thonë ki që kërkoj e ka ditë që do ta shohin Allahun xhaleshanu. Po Allahu e mësoi Musaun që po ajo në rregull është, ama jo në dynjë, në botën tjetër. Përse? Për arsye vëllezër se në xhenet Allahu xhaleshanu do t'ju jap besimtarve tjetër trup, tjetër shikim. Me këtë shikim ti s'u shikon diellin, si ta shikosh Allahun xhaleshanu. Edhe Musa kur ishte aty ishte njeri si ne, me të vërtet ishte njeri. Frigoheshte, kishte dhimbje, kishte uri, çatosi kishte. Domethënë, edhe ai ka pasi njerëz të tjerë. Më mendo se Allahu xhaleshanu e ndryshoi në atë moment edhe, okay, çetash do t'jap ti fuqinë e shikimit që mundesh me e përballu lartmadhrin teme, dritën nurin tim, po jo, prap mbet njeri Musa alayhis salam, nuk u shndru njeri tjetër, e në xhenet shndrohen njerëzit. Domethënë, sikush do ta ketë atë, si ka thonë Muhamedi alayhis salam në hadith, gjatësinë e kujt të Ademit alayhis salam, bukurinë e Jusufit, ama sikush do ta ketë bukurinë e vetë vëllezër. Më mendoj se gjithë do të jenë njerëz si ftyra e Jusufit. Bukuria, domethënë se Jusufi alayhis salam themër ka qenë 100% i bukur, edhe ki besimtarët do të jenë 100% bukur. Ama do ti sot mund të mbledhësh ti, për shembull, 1000 vet apo 1000 vajzat, një të bukuri e kanë, më gjithë janë ndryshe. S'mundet me i thonë kjo është më i bukur se ki, ose kjo është më e bukur se kjo. Të gjitha janë bukura, a mund ndryshojnë njëra prej tjetrës? Ndryshojnë. E kur them se në xhenet do ta kenë, domethënë, do të jenë bukur si Jusufi alayhis salam, jo do thotë që ketë ftyrën e Jusufit. Jo, sikush do ta ketë vetën, ama bukuria do të jetë ajo, do të jetë sikur se ka qenë i bukur kush Jusufi alayhis salam. E kjo do të thonë këto janë argumente vëllezër që besimtarët do ta shohin Allahun xhaleshanuhu, do ta shohin Allahun xhaleshanuhu në xhenet. Prandaj lutim Allahun xhaleshanu të na bën prej atyre që ta kënaqin shikimin duke shiku Allahun subhanahu wa taala. Allahumma inna nas'aluka ladhatan nadhari ila wajhik. Ya Rab, ne kërkojmë dhe të lutim të na mundsosh që ta kënaqim shikimin ton, ta përjetojmë atë lezetin më të madh duke shiku fitirën tënde, ya Rabbel alamin. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.